Personat e së ardhmes i përkasin fushës së teknologjisë. Teknologjia e ka bërë botën më të mirë, më të shpejt dhe më të lidhur. Por kjo nuk ndodhi me magji. Ne arritëm këtu falëmendjeve të shkëlqyera të diplomuarve në IT, të cilët e morën pasionin e tyre për teknologji dhe e përdorën për të krijuar mjete dhe programe kompjuterike, të cilat na ndihmojnë çdo ditë. Rastet e historive të suksesit në Universitetin Marin Barleti janë krenaria dhe dëshmia e një mosëmdhënje të orientuar drejt rregut të punës. Eja dhe ti studion në Universitetin Marin Barleti.